Edira më gjendë intervistës me gazetarin Steve Clemens në forum që unë bajt në Prag është përgjigjur disa pyetjeve më rëndësi për vendin tonë dhe rajonin. Clemens i drejtua kreut të ekzekutivit të Shqipërisë me pyetjen nëse Rusia ka bërë ndonjë përpjekje për të minuar qeverinë shqiptare. Rama u shpreh se me Rusinë nuk kemi ndonjë mall as konflikt, e se as nuk mundi që të gjejnë spion brenda territorit shqiptar. Për shkak të historisë sonë kemi qenë Korea e Veriut e Evropës. Praga për ne ka qenë po aq e paarritshme sa Parisi në komunizëm, dhe kur rusët vendosën të ishin qafë Stalinin, ne qëndruam stoik. Duke qëndruar te Stalini dhe duke qenë stalinist deri në 90-ën, na bënte vendin më pak interesant për Rusinë. Deri sot nuk ka pasur një vizitë në Moskë, askënd se ka marrë malli, ne nuk duam asgjë të keqe për Rusinë. Sa i përket Rusisë, nuk jemi të interesuar kështu që ajo nuk mund të gjejë spion të gatshëm të shërbejnë për pak para. Kemi pasur disa gjëra në përzierje për asgjë të madhe. Aty ku mund të jenë vërtet probleme është pjesa tjetër e Ballkanit, dhe ndaj na duhet që Serbia dhe Kosova të dalin nga konflikti dhe na duhet ta mbajmë Serbinë sa më shumë në anën tonë, tha Rama. Rama foli edhe për dialogun me mirë Kosovës dhe Serbisë, i cili është qëndrimi i Shqipërisë në lidhje me këtë. Rama tha se Shqipëria mbështet paqen e dialogut. Kreu i qeverisë shqiptar deklaroi se nuk mund të shikojë të ardhmen me sy të kaluarës. Ai tha se shqiptarët dhe Shqipëria nuk kanë qenë kurrë më mirë se sot. Shqipëria është shumë e qartë, Shqipëria është në anën e paqes, të dialogut, përparimit të përbashkët.